critică për mungesa agendës parlamentare e për mos rezultate në dialogun Kosovë-Serbi, ka ngritur partit opozitare nga të cilat si zgjidhje për këto, po shihet një qeveri e re. Kritikat u ngritën pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, ku vendos që më 27 qershor të mbahet seanca e radhës plenare. Vendi ton i duhet një qeveri e re me nxjerr nga kjo krizë. Do të thonë, tashë 2 vite e gjys produktet e kryeministit Kurti në dialog i kemi pa. Pra është vetmenaxhimi, është marrveshja e Brukselit vitit 2022 dhe aneksi i orit, të cilat janë jashtëzakonisht të dëmshme, është draft statuti i cili sot është në tavolinë e kryeministit Kosovës dhe nga bashkësia ndërkombëtare i kërkohet që ta dërgojnë në gjykatën kushtetuese. Ky proces i përcjellën me një mos transparencë dhe ikën nga përgjësia atë që thash paraprakisht para të zgjedhjeve të popullit nga kuvendi i Kosovës, ku ekziston një rezolutë në fuqi që qeveria duhet të raportojë para dhe pas çdo rundi të bisedimit, është treguese qartë në atë që ne kemë pas vërejtjen në vazhdimësi. Ndërsa nga partia në pushtet thonë se Kosova fillimisht duhet ta definojnë nëse ka marrëveshje me Serbinë. Fare që farmi të përsaktojmë fillimisht është në rast se kemi në një marrëveshje. E dyta, që është rëndësishme, në kuadër nëse marrëveshje ka detyrime dhe të për dy partë. Dhe unë besoj që Kosova duhet të rezervohet nga zbatimi unilateral në detyrimeve, por të njëjtën kohë duhet të manifestoj qëllimin e saj që mënyrë konstruktive, të jetë gatshme, të zbatoj ato detyrime në rast se marrëveshja erdhi në vlerë. Pas mbledhjes së kryesisë nga opozita ngritën shqetësime edhe sa i përket ligjit për Komisionin e Pavarur për Media dhe atë për Këshillin Prokurorial. Të njëjtit paralajmëruan se do ta dërgojnë në kushtetuese atë për KPM-n.